Përshëndetje çuna, mirë se erdhët ke video. Sot do të luajmë Steal a Brainrot dhe çuna, këtu kam marrë Lucky Blocka në Steal a Brainrot. Okej, le t'i hapim. Atje nalt e kam edhe një secret Lucky Block. Okej. Le t'i hapim, çuna. Ta shohim a kena naj aura prap. Sikur në videon tjetër. Në videon tjetër, çuna, s'kam pas aura shumë. Vetëm që më ka ra qaj Los që ka emri Los Cucarachas. Okej, çuna, jena duke i hapur. Hala s'na ka ra naj gjë e mirë. Hala s'na ka ra gjë e mirë. Ah, këtë. Çuna, Lucky Block secretin do ta la për në fund krejt. Okej. Ta brainrota, çuna, ky ka dali i ri. Kurse këta kam për rebirth, çuna. Ndërsa këtë ndoshta e kam masi ta bëj Odin Dunin, kam Trenostruzën, okej? Te t'i hapim këto. Okej. A, çuna. Këtë. Çuna, Lucky Block Secreti. A jeni gati? Ne, dy, tre. Aura, aura nuk do ta shoh. No! Marrë, çuna. Hajtë e shes ma vonë. Çuna, këtu kam Los Cucarachas edhe Cicletera Bicicletera. Ma, e qitën Steal a Brainrot. Kaq ishte për këtë video, çuna. Shpresoj të ketë pëlqyer. Nëse ka pëlqyer, mos harroni të bëni like edhe subscribe. Shihemi në videon e radhës. Bye bye.